Përshëndetje, shikues të nderuar. Pasi që e kuptuam se Robi është duke u shtrejtuar dhe duke lulëzuar, unë vendosa ta bëj një plantazhën time dhe të krijoj ca fije, ca fije. Qyre mos e kurrë n'jetë ma letë, edhe ma shtrejt nuk e shit kurrë. Edhe ki peku. Bir, bir, nuk e kom prek vetë, jo kam haru. Qysh me bir, po më hyn n'megje mu, po unë e haroj këto që ki. Gruja makaronit, është nuna e tina për djel, a pse? Ç'të më e prita? Qa i ka thonë voja pulës kur e ka pa për herë të parë? Nuk e di. Asun, këtu e kemi një veturë e cila është e përshtatshme për vjehrrat ministrave. E bojna një podcast edhe live të shku, po pordim. Mos e mujt me u kthy populli, besën po jau jap, ndërgjegja kam ju bo, për hapa kam ju bo. Shumë e vërtet. Na duhet mas pari me provu, a mujna me majt prova. Se tu provu me provu provën, të na i del sprova. A ka të na eskorta? Sa dush? Ej, sa dush, ko ta gjenë do njëti brazilian kënë midis Prishtine. 5 e marr e 6 dit, i kom 3 gram edhe paret ku li, hit hit. Në ditë sotit po shitet gjithçka. Krejt varet çka e interesu me ble, edhe çka po blen. Oj, doj, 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 doj.